Shkurtimi i orëve të mësimit nga 45 në 30 minuta për shkak të masave që janë marrë nga qeveria për të kufizuar për hapin e koronavirusit, duket se po kthehet në një problem të madh për prindrit. Prej dy ditësh prindrit e nxënësve të shkollës Emin Duraku po nënshkruajnë një peticion ku do i kërkojnë Ministrisë së Arsimit kthimin e orëve mësimore të plota. Mbledhja e firmave do të vazhdojë edhe disa ditë dhe në rast se nuk marrin përgjigje, prindrit paralajmërojnë ndërprerjen e mësimit dhe protesta. Ka fëmiu bo viti 3, të paktën për timin që është në klasë 3, që nuk po e kuptojnë akoma çfarë është shkolla dhe çfarë është mësimi dhe se si duhet cilën me shkollën, me oraret, me koreksin për të bërë detyrat dhe gjithë të tjerat. Sepse janë viti 3, se të ka që nga nëntori i tërmetit, me 20 minuta nuk mund të bëj gjithë shka që duhet të bëj. Këto lloj kushtesh që kemi në këto momente nuk mund të jenë të pranueshme, duhet gjetur zgjidhja, nuk është kompetenca jon për të gjetur zgjidhjen, por ne po shtrojmë hallin. Është vendosur një afat 5 ditor për reagim nga institucionet përkatëse, dhe pas këtij afati do të merren hapat e tjera. Gjithë jemi që në zonës tullë, e dim çfarë është kur bëhet 2 orë shkollë gjithsej. Nuk mëson asgjë. Pra, ajo që ne kërkojmë janë orë të plota 45 minuta. E pa negociueshme kjo gjë. Ne kemi menduar që fillimisht do të bojkotojmë mësimin për një periudhë prej 2 ditësh, dhe më pas do ta përshkallëzojmë protesta së bashku me fëmijët tanë përpara ministrisë. Situata në shkollën e Emin Duraku është më rënduar se te shkollat e tjera për shkak të fluksit të madh të nxënësve, por edhe sepse një pjesë e godinës është jashtë funksionit për shkak të dëmtimeve nga tërmeti 26 nëntorit. Viti i ri shkollor nisi më datë 27 shtator, ndërsa që prej datës 1 nxënësit kanë zhvilluar mësim plotësues për të përmbushur mangësitë mbetura nga një vit më parë prej pandemisë.